Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kassandra Pali, mi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore, ndalemi më njëherë nga informacionet në vend, baza ajrore NATO-s në Kuçov do të hapet shumë shpejt, ajo është transformuar plotësisht me mbështetjen e aleancës dhe është gati për të pritur rifillimin e punës. Kolegja Gerta Vasku dhe operatori Arjan Isa ndodhen në Kuçov për të parë përgatitjet që po bëhen në këtë bazë ushtarake. Lidhem tani me Gerta Vasku. Gertat, përshëndes, të ndodhesh në Kuçov, kur do të inaugurohet bazat, pra cila është data konkrete dhe çfar punimesh janë kryer? Të përshëndes, Kassandra, pritet që në 4 mars të inaugurohet baza ajrore e NATO-s në Kuçov, punimet e së cilës kanë nisur në vitin në janar të vitit 2022 dhe janë drejt fundit. Do të jetë një transformim i plotë me kushte moderne i bazës ajrore të Kuçovës, e cila do të jetë pra një bazë ajrore taktike e forcave të Aleancës Atlantikut të Veriut. Punimet nisën në janar të vitit 2022 dhe ato janë drejt fundit në pra 2 vite pas nisjes. Punimet janë kryer në disa pjesë, pra në vend parkimet e avionve, në depot e karburantit dhe armatimit, gjithashtu edhe në kullat e vrojtimit. Aktualisht e kemi mësuar se punimet e fundit po kryhen për vend parkimet e avionve, si dhe për kullin e vrojtimit, ndërkohë që kanë përfunduar punimet e tjera. Kjo është faza e parë e punimeve për ta transformuar, duke kthyer kështu një bazë moderne ato të Kuçovës, e cila do të shërbejë si një bazë taktike e NATO-s. Në këtë mënyrë, pra Shqipëria kthehet në një pikë strategjike e Aleancës Atlantikut të Veriut për shkak të pozicionit strategjik që ka vetë baza e Kuçovës, që në fakt është ndërtuar në vitin 1955. Pritet që inaugurimi, pra dhe faza mbyllja e fazës e parë të punimeve për bazën ajrore të Kuçovës të bëhet në 4 mars dhe më pas ajo do të jetë pra pjesë e Aleancës Atlantikut Veriut, për gjithashtu edhe forcave të armatosura të Shqipërisë. Pra do të jetë pra një bazë që do të përdoret gjithashtu edhe nga NATO, por edhe nga forcat ajrore të Shqipërisë. Gerta, ti ndodhesh prej disa orësh në Kuçov dhe nëse ke patur mundësi që të bizetosh qoftë edhe me banorë të asaj zone, cili është perceptimi i qytetarëve që jetojnë në Kuçov për këtë investim të NATO-s dhe për transformimin e kësaj baze ushtarake? Më herët unë kam pasur një bashkëbisedim me një prej pilotëve që ka punuar prej 27 vitesh në bazën ajrore të Kuçovës. Sigurisht edhe për banorët e zonës ky është një investim shumë i rëndësishëm që i jep pra qytetit të vogël të Kuçovës një zhvillim jo vetëm ekonomik, por edhe social, duke kthyer pra Kuçovën në vëmendje dhe një pikë të rëndësishme strategjike. Baza ajrore e NATO-s nuk është e rëndësishme vetëm në aspektin e sigurisë, por gjithashtu ajo do të jetë një mënyrë e mirë dhe e zhvillimit për të gjithë zonën e Kuçovës. Pritet pra që në 4 mars të bëhet inaugurimi i saj, për të thënë diçka më shumë se për çfarë ka shërbyer baza ajrore e Kuçovës. Ajo është ndërtuar në vitin 1955 si pjesë e traktatit të Varshavës dhe ka shërbyer në ato vite pra gjatë diktaturës për mbrojtjen e hapësirës ajrore të Shqipërisë. Nga vitin 1990 deri në vitin 2005 janë kryer disa fluturime, ndërkohë që pas vitit 2005 kjo në këtë bazë nuk është kryer më asnjë fluturim, por ka shërbyer si një pjesë për servitjen e pilotëve të forcave të armatosura të Shqipërisë. Përgjatë kryer viteve ka shërbyer gjithashtu edhe si një muze. Brenda hapësirës së bazës ajrore të Kuçovës ndodhen si një relik tashmë pjesë e historisë së bazës ajrore të Kuçovës avionët që janë përdorur gjatë viteve kur kjo bazë ishte në funksion të plot, pra janë përdorur avion kinez dhe rus të tipit MiG-15, MiG-16 dhe MiG-19. Tashmë ata janë relik dhe pjesë e historisë së bazës së Kuçovës, e cila që prej vitit 2022 pra i është nisur transformimi për ta kthyer në një bazë moderne që do të shërbejë forcave të armatosura të Shqipërisë, por edhe aleancës së NATO-s, duke kthyer pra Shqipërinë kështu në një pikë strategjike të rëndësishme për NATO-n. Gerta Vasku, falenderoj për gjithë raportimin tënd. 4 persona u arrestuan në Tiranë për aktet e dhunshme dhe hedhjen e molotovëve ndaj policisë para kryeministrisë në protestën e thirrur ditën e djeshme nga grupimi Berisha Bardhi. 6 persona të tjerë, sipas policisë, po procedohen penalisht. Për herë të parë, Sali Berisha ka folur virtualisht për para mbështetësve të tij politik. Policia e Tiranës ka vënë në pranga 4 persona, ndërsa ka proceduar penalisht në gjendje të lirë 6 të tjerë.
për shkak se dyshohen se ushtruan veprime të dhunshme gjatë protestës së thirrur nga opozita me 20 shkurt. Të arrestuarit janë Kindi Toli, 21 vjeç, Andrea Malia, 18 vjeç, Bledar Kola, 37 vjeç, si edhe Ismet Stefanis, 33 vjeç. Pas kontroleve të 4 të arrestuarve, policia ka sekuestruar edhe 110 kapsola që ju gjetën këtyre shtetasve. Pritet që prokuroria të ngrejë akuzën ndaj të arrestuarve, ku, si pas kodit penal, shkelja e rregullave të caktuara për mbajtjen, prodhimin, përdorimin dhe tregtimin e lëndëve plasëse, djegse apo radioaktive, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vite. Sipas policisë, protestuesit kanë hedhur kapsola, 21 flakadan, si edhe 7 shishe molotov, të montuara në mënyrë artizanale, në drejtim të punonjësve të policisë dhe kryeministrisë. Ndërkohë, disa nga simpatizantët e opozitës nuk i kanë kursyer as lulet në vazot para kryeministrisë, duke i hedhur në drejtim të kordonit të policisë. Fatmirësisht, nga kjo protest nuk pati asnjë efektiv të plagosur, pavarësisht se shishet me molotov shpërthyen vetëm pak centimetra larg këmbëve të policisë. Në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, mësohet se policia po vijon punën për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në akte të kundraligjshme gjatë protestës së ditës së martë. Policia e Beratit ka arrestuar dy persona të cilët shfrytëzonin një fëmijë të mitur 10 vjeç me qëllim përfitimin nga rrjeti social TikTok, duke postuar video të tij me fjalë denigruese dhe banale. Në pranga janë vënë babai dhe gjyshja e të miturit, të dy banues në Sarandë. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë së Kuçovës pas kallëzimit të marrë në muajin dhjetor të 2023-shit nga një grua se ish bashorti i saj dhe nëna e tij postonin në rrjetin social TikTok video ku shfaqe i djali saj mitur 10 vjeç duke përdorur fjalë denigruese dhe banale, menjëherë kanë referuar materialet në prokurorinë pranë gjykatës shkallës së parë të Beratit, e cila ka regjistruar procedimin penal për këtë rast. Në kuadër të operacionit u kapën në Sarandë dy shtetasit e shpallur në kërkim, të cilët më pas u shoqëruan në Komisariatin e Kuçovës për veprime të mëtejshme procedurale. Kryeministri Edi Rama ishte në një vizitë zyrtare në Turqi së bashku me disa ministra të tjerë. Dy qeverit kanë nënshkruar 6 marrëveshje në sektor të ndryshëm, përfshirë këtu mbrojtjen dhe turizmin. Dy liderët u zotuan për të dyfishuar shkëmbime tregtare. Erdogan kërkoi gjithashtu pastrimin e mbetjeve gyleniste në Shqipëri. Në Ankara, Edi Rama u prit me nderime shtetërore nga presidenti Erdogan. Dy delegacionet diskutuan mbi bashkëpunimin kryesisht ekonomik dhe në fund firmosën 6 marrëveshje. Dy liderët mbajtën një konferencë shtypi ku angazhuan për rritje shkëmbimi tregtar dhe turistik. Me marrëveshje të që nënshkruam, përforcuam bazën juridike të bashkëpunimit tonë. Volumi tregtar ka arritur në 1 miliard dollar. Objektivi i ri është që ta çojmë në 2 miliard dollar. Kam besim se me përpjekjet e sektorit tonë privat do të arrijmë kësaj shifre në një kohë shumë të shkurtër. Jam shumë i kënaqur, zoti president, që vitin e shkuar përveç se Shqipëria arriti një numër rekord mbi 10 milion turist, numri i turistëve nga Turqia u rrit me 30%. Unë jam i bindur që juve nuk mërziteni kur turistët turq vinë në Shqipëri dhe nuk shkojnë në Antalya. Dhe jam i sigurt që ministri juaj i turizmit do të nxjisë investimet në fushën e turizmit, patjetër që për ne investimet turke janë të mirëseardhura. Kemi arritur në shifrën e 3.7 miliard eurove, potenciali është për shumë më tepër. Por pavarësisht miqësisë së forcuar, Turqia nuk e haron merakun e saj të prershëm, eliminimin e lidhjeve gyleniste në Shqipëri. Pjesë e agendës tonë ishte edhe pastrimi i mbetjeve të Shqipërisë të vendosur, e cila vazhdon aktivitetet e saj me qëllim për të hedhë hije mbi marrëdhëniet tonë. Ne nuk do të lejojmë që kjo të arrijë objektivat e saj, dhe po ashtu ne shikojmë që edhe autoritetet shqiptare janë të vetëdijshme për këtë. Lufta jonë me këtë strukturë do të vazhdojë.
Erdogan tha se do të mbajë një fjalim online në forumin e sigurisë për Ukrainën që do të mbajët në Tiranë në 28 shkurt me prezencën e paralajmëruar të vetë presidentit Zelenski. Lulzim Basha ka namin e humsit, por arka e partisë së tij vazhdon që të mbledh para. Gati 1 milion euro ka marrë Partia Demokratike Zyrtare nga Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve, ose gati 100.000 euro në muaj, duke i dhënë kështu një sens financiar luftës që Basha bën për të mbajtur vulën e partisë. Ky 20 shkurt e gjeti Lulzim Bashën sërish humbës përballë shumicës dhe pakicës brenda pakicës. Megjithatë, kur vjen puna tek parat, aty shkojnë punët vaj. Këtë të martë, kryetari zyrtar të Partisë Demokratike, Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve, i arkëtoi plot 106 milion lek, ose gati 1 milion euro. Kaq i vlen Bashës vula e Partisë Demokratike dhe kjo me sa duket është një tjetër arsye për ta mbajtur vulën fort me çdo çmim. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve shpërndau fondet vjetore për partitë politike dhe formula ju jep subjekteve zgjedhore financim në bazë të numrit të votave të marra në zgjedhjet e fundit parlamentare. Kështu Lulzim Basha ka marrë para për të gjitha votat që PD-ja, Soko e Bashkuar, mori në vitin 2021. Sot Basha ka 11 deputet, ndërsa 21 të tjerë i ka kundër dhe të shpërndar, o me Berishën, o me Bardhin, ose me Askënd. Megjithatë, ligji ia jep parat kryetarit zyrtar të partisë, pa marrë në konsiderat se si kanë rrjedhur ngjarjet në vijim. Me fjalë të tjera, Basha humbet votat, humbet dhe deputetet, por nuk do të humbas parat. Ky bonus financiar për të do të vijojë edhe vitin tjetër, dhe vetëm kur të bëhen zgjedhjet e reja për parlamentin, parat do të llogariten ndryshe. Ai do të vazhdojë të ketë këto favore dhe sikur të vijojë me kokë fortësi të bëjë atë që ka në stilin e tij të pakonkurrueshëm, të mos bëjë beteja, të zhduket kur ka krizë, të rishfaqet i buzëqeshur muaj më pas dhe të mos flas atëherë kur i kërkohet. Flasim tani për ekonominë. Ekonomia shqiptare ka shënuar ecurin më të mirë në rajon nga një analizë bërë nga Banka e Shqipërisë, rezulton se ekonomia jon renditet e dyta në rajon gjatë vitit kaluar me një rritje prej 3.5%, 0.1% më e ulët se Serbia. Rritja ekonomike është nxitur nga zgjerimi i konsumit, i investimeve dhe i të ardhurave nga turizmi. E njëjta tendencë pritet që të jetë edhe këtë vit. Ekonomia shqiptare ka qenë më elastike se në vendet e rajonit gjatë vitit të kaluar, pavarësisht sfidave si që janë rritja normave të interesit apo inflacioni lartë, ecuria ka qenë pozitive. Shqipëria renditet e dytën në rajon për ecurin më të mirë ekonomike, si pas një analize të Bankës së Shqipërisë, në tre mujorin e tret ekonomia shqiptare pati një rritje me 3.5%, ndërsa Serbia me 3.6%, me një ndryshim thuajse minimal. Ekonomia shqiptare ka lënë pas vende si Kosova, Maqedonia e Veriut e Greqia. Sipas Bankës Qendrore, gjatë vitit 2023, ekonomia shqiptare ka shfaqur një rritje të vazhdueshme të aktivitetit ekonomik, të punësimit dhe të pagave dhe një trend të rënës të inflacionit, i cili është theksuar edhe më shumë në janar të këtij viti duke u ulur në 3.4%. Rritja ekonomike u nxit nga zgjerimi i konsumit, i investimeve dhe i të ardhurave nga turizmi. Në aspektin makroekonomik, ajo u mbështet nga përmirësimi i besimit të biznesit e të konsumatorit, si dhe nga rritja e interesit të huajve për shërbimet e turizmit shqiptar. E njëjta tendencë parashikohet që të vijojë për ekonominë shqiptare edhe gjatë këtij viti. Sektori i turizmit pritet të mbetet një shtyllë e rëndësishme për ekonominë, ndërkohë që parashikimet janë për një sezon turistik edhe më të mbar gjatë këtij viti, pavarësisht për shpejtimin e ritmit të rritjes. Aktiviteti ekonomik për vitin 2023 në vendet qinje pritet të reflektojë ngadalësimin e ekonomisë e eurozonës dhe normat të rritës e pritet të jenë më të ulta në kontekst historik. Ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës. Të tjera zhvillime mund t'i gjeni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj.